Respekte për Rulin, a qa po? Përshëndetje. Ma qove, po isha të pyet këtë zotin Çela, se thash mos keni probleme. Po ja, marrë për si kena luha se mrit më të. Po, thashë vëlla tani se ju ti ke dal me spat në dorë shumë. Ja se ja bona fullor, bek, se pas kem fullor. Më pas ke fullor, a qa po? I qa bën e di, a je mirë, a shko. A ikën Barcelona. Po qa është ky vend i shtrenjtë, o vlla, 120 euro hotel. Do të marr shtëpi vëlla, se u mësove në Bruksel ti me Aska, Po ja, marr shumë. Dhe Po, po po, shkoj 700 euro me 300 euro kam Bëjmë bjerë. çiko, dale, unë moment. po ke kush ka shku? O, Fabio Lala që thotë, kë ke floti? Jo, më kishe ti fullor, ta ktheva. Jo, s'kisha fare, mos gënje këtu. I vdek familja Rensit, i vdek Po, shtëpisë. gjë do më Qose uzon nuk ta ktheva fullorin. Po, lere tani me këto vdekje do I vlla. vdekshi çka ka për zemër, i ra E, po kanceri. mirë, ashtu si tani, çka ka djali? Po po ta ktheva, se Qa, kishe e me mua fullor. do të kapesh ti tani, do të jesh Po mua. vdek familja, më vdekshin rëp ta ktheva. Po s'ka Kam me pse të gjë më. trajnë. O vlla. Po s'ka ne gjë më për me pas Një fullor. sekond. Ku të kam unë? Po shife. Je mos e hiq fullor, mos e hiq. Mos e hiq. Jo, ta kam meshur, e! Betoti! Për kot Jo, familjes jo, fullor bek ishe. Vdek gjithë fisi, shkofsha në burg gjithë jetën, kur mos dasha Po, na shë, burg. këta ky Ose të firi vrap është Zoti, vdekshin çet kesh për zemër, Rencit. Ndeshe mua që kam unë për zemër. Po, jo nuk të roj burgun, vdek çet kesh për zemër, nëse nuk kishe fullor. Je ka si që ke mashtrus kjo, vdekshin rëp. Pa çet çet do rrejë? Po follow është më vëlla, s'të lat lama. po Jo, s'ka- jo, i thash ja bona, nga që thetje mos kishe gjomë atë, unë ja bona për respekt, se s'kam gjomë atë. Po u pranaj se pranova, thash pa le çfarë, ku di unë. vëlla. Po më vdek familja, më kishte vëllor, më ka kohë që më ka pas, po tani ja ktheva, kupton, me që hynë kështu ja ktheva. Po çfarë bën bë mu këtë Po numër? edhe ai tu po më bëhet follow follow është vëlla, tani më ket, kem çfarë. O fere. Po do për të bërë si personazh VIP. E, o zemra, pa në Barcelonë, unë thash se ka shku këna i njonja, ka shku kështu. Po jo ma kam i patriotin tim i Pukjan këtu, po kam net më, po si s'ka ne gjë se rri sot nesër 2 ditë, rri më 3 ditë iki. Po Po që kam marrë puna prej kam muhabet unë. shumë. Ah, po najtë ma gjatë kam unë shok edhe, mba marak. Ama po pas kam thënë, mos kam desh me të thënë se ti si ke shokni. Po ti ku je ti Barcelonë ti shko- Orsa? Po këtu në Barcelona. Ah, ti ke kohë po ti je stabilizuar bu. Për Irland, bravo, a Kam keni 4 qenë. vjet. Kam 4 Për vjet. Irland. O vlla, do qetësohesh ti o djali? Po jo mër vlla, se s'ka ne gjë dhe me pas Po lere na bëj kodun për live vlla tani. Lere mos ngatro. Po s'po të bë kush kotër, më nasha ke po pa dashje, ç'a lidhje ka? Tani vlla, ti je në alli do nuk s'ka vënë na jemë qatë. Po s'ka ndonjë gjë, o Klevis. O Klevis, po edhe me të pas, edhe me pas, nuk ka ndonjë gjë. më. Nuk ka ndonjë gjë, po se kam o vlla, them vërtetën tani. Pse të je këtë djali? Po ti ta merr mendjen ty tani se un bëj ber rren për i fullor. Po në qoftë se s'e ke Po le bo, tani e mos shko, bëj atë bo. kod tu o vlla, se s'jam unë mashtrues. Pa i Tani ka s'u o, sot, ma, ti bëj ke ma sa do më film, ke ma, tension kontinent. vllai se. S'du me bollave me ty, ja kupton. Po as nuk dua të bëj me ty o vlla, ti ke punën tënde, unë kam punën time, unë jam në allin tim. Po ti në pra, allin ti ke profesionin tatë, unë kam timin. Atë ti e profesional. tënd. Çdo njeri është në punën e vet valla, mos i bie njeriu më qenë valla. O fere, anqe po ashtu, Ka unë, po bo, ashtu më. merrem telefon, po që puna, mos remo në hotel, se Po, tashtu po, që ti marr bura, se vras me se di që ke shok në po plot. Pas kam desh E kam për i të shpiun, e kam i shpiun këtu që ja dhash Fabiolalës, po Fabiolala hiku me nga notës. Trap. Ja më kam, po çe ishte fullopshëm, ha. Sa pa i gjo Fabio, tha unë të ri këtu. Ja, E, morën ato, e Jo kishin më se me kam vete. gjetur, e kam gjetur i shtëpi, e kam gjetur i shtëpi 1000 euro me pishina me ka menu gjitha. mos ka pas në gjë tjetër, ka thënë Fabio, këta më zorën këtë pa që kanë lënë të me. A gjeta me i shtëpi 1000 euro me pishinë me gjitha, po se dia të rri shumë. E të këtu shokun. 1000 euro? Ah. Lirë që pas ke mërë në Barcelonë? E, po këtu që nga veni i shtrenjtë, ja, është Barcelonë, si, po sa Ah, veni i pra, shtrenjtë ja. që nga më. Po Jo, më shkruan se ka vizin e kam, se- O, Ka shku- none, motër, kisha 700 Milion euro, ta me komente- 370 euro më kanë ngel. Ke shku ka qendra. Kam pra, diplin ne. jam, çfarë diplin e kam unë? Po ku më shku, më shku ka tona? O, po në qëse ashtu, shoje mëra të ku isha unë, atë si dësha të marrë unë atë shpajnë, se atë di që una ishin. O Fabio, Ha. o Fabio. Tani ky po thot dy herë 700 euro, vëlla, do të më dhënë ai lek. Pra dhe di, Ja, ma, ja, ja, sa ashtu kam njerëz. O, o zemra, jo tham, jo se jo ta shej unë. Po s'du mi ta shej frytë unë se ka kam lek Jovila, tuja, ta apo shej- thon. I kam lek tuja, s'du mi frytë. Ne jena bëj shaka, ne jena s'kena për lek. gaçi, jena për gaçi në Se kam tani një dikine. E kuptoj Po, këtë po, pjesë. Stresoni, na vetë. Ja, ma, ja, se se kam aty po që nga veni shtrejt, o vlla. Unë se kam dikine tani, çka na bëni kote. Është është me vërtet është shtrejt, sidomos sidomos qendra e Barcelonës, ku shtëpia është shumë shtrejt, ëh. Karin Po. pith, kot. Po veni shtrejt, rob shtëpie. Do me shku me në i katon. Po, në katun i gjen Një lirë. në i tjetër tani. vlla. Mos shif hoqi, ti se hoqi i ka i ka i ka Po, pasur mendoj, shumë, edhe kam i të rezi unë sa S'kam kam marrë. dikine. E kemi fshini karin atë. Ditën vllai, Ha? vitin e parë kam lënë lesh tolsi. Po ti llogajte 120 euro ky hotel, 115 euro hotel, hotel konvikti. I e marr vlla. Qa ky hotel shukote, shi qa hoteli. Ure. O rob te Po, mos shumë 120 duke euro amigo. Ai që ka hostel jo. Po qa thoti unë të rri mo këtu nesër në avion për për Belgjik. Po në qoftë se s'ka marru, në qoftë se s'ka marru punë, të bi unë dikan të të mori atë, pa marrë. Po, po, është as e folëm, s'kam desh me të ram qau. Po jo, po se kam njerëz tu, no vlla, se më kanë më kanë marrë njerëz. Po thjesht ai është me familjen, e s'du m'ju bë barr, merrem në shtëpi, se më tha të marr. Unë thash s'mund rri pa TikTok, unë hyj e shaj o plak. A më tha se jam me njerëz tha me gru me gjana. Hale Ashtu, tha po jo okay. me E qa, Jo, atë filloi atë ku shaj ta mund, atë ku ta mund je je vetëm, bash ish dush vërtet e kërsaj. Po na lo, buti i marr shtytë vllai se janë vetëm janë gërë bashkë. Po më shpëton ai gjorë por pa dashje tash jeta flliqesh me Bëj, njerëz. bëj zbritje, bëj zbritje vllai tani. O, a di si, a di si ishte puna e saj, ishi i shtëpi, 1000 euro, unë i kisha cash, po puna se duhet me kart bank, ti Fabio ke kart bank. Ti Fabio më duket ke kart bank. Ka Po si ishte një mujorsh, një mujorsh. Një mujorsh, Alo. po s'kishte më ndryshe. Ç'a bën? Na jep kodin si si ti paguaj. Po jo, mërë, vlla, se bëj shaka me rob Mos shtëpi. jam Po isha mes Po, Brukselit, po doli po ishte jashtë vlla veni Barcelonës. më i shtrenjtë rob. Po lëviza vetëm, burr, Jashtë tash ka i Barcelonës, jashtë Barcelonës është problem pa makinë. thjesht. Po. Te vis do të pa makinë. Për zotin është problem. Ja, i mori njerëz, u vu në bicikletë tash i Fabio. E, i ka ca shok ky, por i ka ca shok se pritën në Gjermani. O Albana I ka Gangster, jo më i ka edhe këne Është burrë, fakt ai e lef dala me respektues businessman. du miram qaf mo. Ka detlinin, a ke detlinin në Klevisa? Jo, kjo e ka ditën në Po, Ne ama se unë dikine burrë, me qa ka pavarësi. WhatsApp në shkurt dikine, o vlla. në Ah. pavarësinë e Kosovës. Unë e kam kushirë pavarësi e Kosovës dikine. Le ç'a Po. thonë me komente këtu. bro. Duan na nxjerrin na vetja kot, bro. Bëjnë kot intriga kot. Po s'ka gjë më, por se detlini ka thonë se s'ka ndaj gjë të madhe. Pas, po mirë, po pse thon kot, po, po mirë. A, ose, ose meja, ku je ose meja, ta hëngë kësha tyrën tate. Si është e thënë e gjë tjetër. Kam patriotet mirë. Ja, tani ne i ka rregullu punë ky, tash do ne i ka rregullu punë Fabio, do rrim në Bruksel, këtu që është kjo, në Belgjik, Barcelonë. Ja, marr vëlla, s'di as spanjisht shoku. As spanjisht nuk e nuk e jep fare rob. E gjeta unë, e ishte Po çfarë do? Ah, ishte mua tek ajo kështjella ma e madhe në kat 4 për belle kisha atë i ka shokolci atë rrajn di çuna atë mund të ishte rrajshën atë. ku në Barcelonë mren. Po, mund qyteti. Po. Me i fjalë që kem aty, kam në zemër të Barcelonës, dal aty me lejfa. Po. Ja del dritarja banolcit me dër. Te bat për bat me Olsin, ha? Jo, Olsi s'rri aty më përse zurri Olsi. Ha më mund në fund rrugës rresh atë. Ja tregoj lokacionin. Se na tregu lokacion se na vjen ai njëri na kar. Po. Mos të të njohun se kush je. Ja, një punë me ty. jo. S'ke di ti e ke mirë me gjithë o vlla, ti s'ke s'ke probleme me njeri. Ai që ka pastaj Ja. bie. Në TikTok që ishte zotë s'kam. Pa ja, marr burr. Një jetë reale s'ka njeri pa probleme. Po. TikTok. Normal, normal, me të TikTok janë problem se to shokë janë bëjnë damin me lek. Qa lekësh bëjnë apo? E, po si ishte këtu o vlla pa kamera, pa gjona, mor, po s'kisha pa ne. Ale më i bëj mi lojë se tu ne koti, na isha edhe gjynë e gjithë. Këtu e Fier është problem për zonë. E, po këtu ishte kot, që, këtu ishte Shqipëria mirë, o vlla, këtu s'kisha as kamera si gjo. O vllai se merr vesh për në më thëmë. Po ke, po kishe, po ke me iki kësha më shpejt. Po jo më vlla, po e, unë erdha, kupton, herë për tjetër gjë me me boj një lëvizje kështu, po s'jam i sigurt se këtu ma provu për Irland, po kam se me bo me më kap, mos mbapin problem të Spanjë. Ti s'kapin problem, ti kishe sjellë edhe angleze, kishe boj letër, kishe ikë me atë angleze. Po si me pasaportë shqiptare? Flasim për Mos e provo prin Bar o, a prin Barcelonë. Po. Mos e provo rëp të shpicat natë kur ika për Shqipëri, unë ishim në njëjtin terminal. Atje ku den me ikte dhe Shqipëria rëp, edhe në, e, isha he pak herët, unë me thonë sinqerisht, edhe erdhën atë direkt, masi kam kalu doganën, kishte polica atë prap t'i kërkoshin gjithë dokumentat kur u fusha atje. Po po, po e ka rrepsit madh o vlla. E në mas dogane, edhe plus, më erdhën me unë civilat edhe më kërkun prap dokumentat, se isha pak herë, kisha fut telefonin në karikim edhe isha në live unë, edhe ato, unë se mersha vesh tu hec, kështu mas jo isha për i karikimi, po hec në kam kështu jermat e mrena në terminal, kur jenë live se merr vesh se si, si shbën, a kupton? Edhe më erdhën kërkun mu dokumentat se edhe fillova të qesh unë se e kuptova, thash, a kujtoni se kam gatru adres? Po, a? Atë s'ka shans veç se lë dhe shkot. Ora problemi është se më të kapin, a, a, a të bëjnë problem këto, thë, ma të fusin mren. A si Nuk e di, problem bro. s'të bëjnë më bu, po muhabeti është që më Atë mirë shkon ke nga Madrid, shkon Madrid. më mirë, jo, jo, më mirë ke nga Portugalia. Bra, në Lisbona, Lisbonjë. A dy më ka Atje thonë e ke edhe më mu. atje e ke më mirë. Po edhe këtu kalove valla me fat është. Kanë kalu Atë po me natë për fat. zotin ishin atë. Atë natë Tre ishin. shok, dy tre shokët e mi kanë ardhur duke unë kanë net, kanë neti natë, nesër kanë ikë. Kanë Po ikë pra më ka rreth, kalu me valla. fat, po me fat. Me fat është po Njoni sa po njoni po më thotë unë raste të rralla thotë Fabio si ka haste, si kanë gjëra atë, se nuk rrajnë thotë. Po Po ty pro, të kam po, pa, po. ty të kam Muhabeti, pa, Fabio të lëviz shu kanë thonë çau ky tipi shu. Të kam pa dhe të vogël, ty kanë thonë atë këtu. Jo mër jo ishin atë këdera orë si ishin kanë mrena për menu me s'është i kërë. kanë vogël menu mos Fabio, se kështu është 1.80 gati Fabio. po, kanë menu mos jetë xhepis, mos jetë xhepis këtu aeroportesh. Oh. Kam kalu në Stamboll. Po është me fat mër burr, varet se si kalon. Muhabeti është mos me mnal mua dhe mos ma probleme. Se di të shohim më për zotin. Shohim kena, e se do lëviz as kamionat mër Fabio, burr, është bë problem, se është janë festa. Përshëndetje, si je? Këtë komente thënë me kap si bëjnë kuni gjë thënë. Ku në Barcelona, ha? Po kështu thënë gjithë komente. Na. Kërkon ky sot, po ikë kush është ky emër, çfarë është ky Mirë, emër? si je ti? Tu rrit zoti. Thot njoni thot një miku im e ka ka provu nga Barcelona, thjesht nuk e kanë lënë me kalu asnjë gjë tjetër. Po pra, po vetëm thejnë duket. Dhe një gjob duket për momentin e kaq. Po, të të rruj leshit e që të paguj gjë pte. Po ja jep kesh aty direkt në dorë. 300 euro ishte. Jo, vëlla, thy s'kam, se t'japish në dorë, te si u tu t'japish në dorë, Qa s'kam. është ky vend Mam Mampele Lenca, qa kjo, qa ishte ky vend? Malpensa është aeroporti i Italisë, i Milanos. Ah. Kje mër, por kje, por iku i shoku jem si tash nga Austria në Kanada rëp shtëpi, me pasaport belg falso. Me fat, bra, me fat, e po. Po. Da shohim, da shohim, të shohim se di rëp. Qa ta këtë shkrujt zoti? Tren përpara me tren nga Rotterdami. Pyet Me o Mateus tren, po. dalin komente po vëlla. Po jo, ar, vlla, nuk bëhet direkt në Angli, në Angli e të sekuestron, o vlla. Ashtë mirë me mane për një Irlandë. Si janë në ku i bëjmë muhabetet live. Po s'ka gjë se nuk janë damshëm, keni rëndësi. Po vëlla, po te si tu thon gjë vëlla, te tu kërku të migrosh për një jetë më të mirë, sa se tu Po normal e bor, pra kupton robt e motra se kam letë të vujta djetët. I kisha një robt e motrat në Angli. Gjithë kemi emigru, gjithë kemi emigru që është nuk kam nejnë unë, ditë ditë më kamion mrapa kur kam ik për Greqi në Itali më rëp shtëpia. Po. Rob kena vujt Më nërë shumë. me thonë, më nërë me thonë, mu bëtë shurra, e kisha frek me e bëtë në kamion, se thësha po vjen era, di ditën e ma najnë policia më dogon. Kanë vujt, kanë vujt shumë, rob. Duhet të kesh thot një pasaport që flet gjuhën. Po pra belge. Bonjour, ça va? Oui, oui, je parle pas très bien français. Se të këta folën kështu frëngjisht përzime me shqipe, thot i ka legend. Hale thot kalon kontroll. Jo më që të e fel për shef frangjishtën, shkon, shkon me një shtet tjetër edhe bën sikur i flet frangjisht, ai s'kupton, a kupton? Po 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 puna është se di me sha frëngjisht mirë ai. A thu? Po rob të mu do të qëllojnë se di frëngjisht se janë tana i staf o shoku. A të kuptu? Ja, më po të largosh, kesh Madrid, hajnë lesht. Ma Madrid është ma mirë thua? Jo, nuk e di, po mendoj se nga që sa qytet më i madh e ka lëvizje më shumë. E kush është më i madh, Barcelona Madridi? Madridi më burr. Unë e di se Madridi tani ku di unë shka ti. Me të kap thot nuk bë burg thot, të, por ke gjyq të hap. Sa shpejt i ke më të hap, ç'a thot? Të hap dhe duhet të shkosh thot në të çohet, çosh të, të kërkojnë thot, në qoftë se të kërkojnë. Po, rëp, da. Po, ku të shkoj, unë i largohem, e zhdukem fare. Do të më e bane i gjë në motë, se s'kena qenë të rëzi, o Fabio. Këne Europa shkot. Tu i bëj letrat unë, me desh që tu i bëj letrat e kam robin direkt. Me 6000 euro i bëj letrat. Çfarë letrash? Letra më vëlla me me më kartë spanjolle. Origjinale apo falso? Origjinale, o vëlla me martesë tamam. Ha, mu martu. Po më martu bro. A da kohë Po, për 6 muaj. Fut janë i të martu me apo të presh punë, ta presh punë. Pa qa do rrejto mu më për ditë që ky vend për i ditë në në më bë malore. Jo më sa më mor letrat, pa të më najnë gjatë. Pa ko do rri, do rri 5-6 muaj që dua. Mu më bëhet malore. Po, oh, 6 muaj shumë që ka. A shumë. Po këtë i marrë këtë vend, një thot nga Venecia, një thot nga Slovenia. Po një, o, a dim se thojnë se si kush e kush ka atë eksperiencën e vetë që ja kanë provu, që Po, ka edhe gjitha kanë ne. kalu, edhe kanë kalu, po. Edhe kanë kalu, kanë ndodh me shans. Për shembull, dikush thot Francë, dikush Spanjë, dikush kanë, dikush atje, a kupton? A be bëjmë edhe i lojë, sa të fol telefon edhe më bëjmë mbyllin. Edhe kush e kush ka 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 kalu E, shi qa pamje në në modë, shi që pa ne ka bo hoteli shtrenjtë, shive, shive. Shive ko kam pishine, me shku mu la. Ma ka bo zoti rris. Shi qa pamje. se di ora Jam si, i ora, disë s'kam ide, nuk, nuk e kam Nesër ide. unë shoku biletën dhe jerë në Barcelonë, atje në Bruxelles. Po inshallah. Jerë në Maqedoni. Ky është pem pa Njoni, kokë. njoni thot në komente, po pse të hike fajerja, veni më i mirë është në Barcelonë. O ti që thu jam pem pa kokë, o të shkërdhefsh në e familjes, po ku shkoj e? Budall. O gumar, se jam, Po qa, nuk jam do më me me- letra europiane. Do me, do me ikë në Londër, do me, Po, janë da me, po po, jam para ati kam njerëzit unë. Se do iki, po s'ka kamionat të njerëz, është qik festa. Se unë ja fus në kamion direkt. qa gjuhë ti me fol? Anglisht e çaj me lot, frëngjishtën po ashtu. E gjishtën e dimi? E di, ma ca fjalë di 10%. është puna se këtu di frëngjisht mirë. Këtu di Ma provu frëngjisht Barcelonë. mirë këtu në Barcelonë. Ja, mirë se di unë lale, se të gec. Mirë e di ky Fabio, Fabio nuk më gec. Po Fabio, po është puna se do të me ditë. Ja, ja, nuk e di. Futë ka Lisbona më mirë. Ma mirë kje në Lisbon, po pra se kështu më kanë thonë për Lisbona ma mirë. Lisbona thonë është ma mirë. Holanda. Po e gjithë gjeni rrugë ju, o, me jata, me skafa, me nëndece. A e pra gjeni, t'ju jep lekët shoku, 20, 20 mijë në dorë, bam, sa të zbres. O, du të sigurt, o shoku, jo këtë lafe, me, me shku me ngec. E ka kalu lolli tipi, mos mos më kalu unë. Apo jo, Klevis, ai do ardhë të ikim. Klevisi është ka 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 ekspuls Klevis. Ka eks, ke ekspulsi Klevis? Po. Kur ka kur ka pas mor, o Klevis, kur ka pas mor ekspulsin? Në Francë, në Francë. Edhe ti Franca, Francë. shtet, shtet legend Po ti, Franca. po në Francë, ke burg, ke burg me majtë në Francë, mo? Jo, jo, bu, s'kam, po kam ekspuls me Francën, 99 vjet. Ndalume. Vetëm Francën, territorin e Francës. Ma më kapën aty, aty në terminal, çfarë thërë? O firë. Për sa ta kanë vu o Klevis, taj? Për 5 vjet. Ja kanë vunë në Vetëm se Europë. të kanë nalë pa letra? Ha? Vetëm se të kanë nalu pa dokumenta? Jure, isha në kohë kamionit unë. Ah, po. Isha në kohë kamioni. Shumë ta patën vu mër kopilat 5 vjet. Le- jena, Normalisht, ma, janë racista, atë thjesht, janë racista. thjesht i deportonin e se vje, s'kam pas vu dikur, sha kopilash. Jo, vlla, jo, s'është të drejtë. Problem është problem më të shtëpisë. Ne herë nuk të ecë burr. Ne, Ky s'ka thot njoni thot. ky Po është fere, sistem po pa pse, kokra. o vlla? Ha? Ha, thot njoni ky është i pem pa kokra zikatike s'ka bazë. Por shoku, Vlla, po po si më më vlla, unë s'du me nejt në Europë. Në vdes Po po më desha thot me njëri në komente, thot, po thot njëri në komente, o vlla, thot, ai pse lodhet kot, thot, ha njef angleze e të huja me pasaport, po mund shkoj, thot se fjala nga që se ka ajo pasaport. A pse Deri- ti le pima anglezës unë, ti mush menje. Pa jam më vlla. Po ku kam nerva unë ashtu o Fabio. Ma se bus janë servile të këqija ato o vlla. Nuk hyj shumë e rreziku ato. Ajo milje edhe e bote, po puna është se i kam prish marrëdhënë me to. O, o, la të qanë, o, mi famë veriut. Këtë pala nga Fabio Lala. E di kollaj to shoku me hy direkt në Angli, po prit o shoku, Këtë pala se nga ti Fabio rrugu. Lala, o, më i famshëm i veriut. A do marrë në Angli, në Angli, pa do marrë, vlla. O figur, ku je o figur? O figurë, çfarë bën vlla? E mos O zgjoj. Laqan, ha, mos gjuj, mos gjuj o Laqan. Mos gjuj, po mos u harxho kaq shumë. Po takoj me Laqanën në Bruksel, ro. sa të fort. Nga shtëpi privat. Disha. Hajde ta E, bëj po ti, zoti po marr. ti, e orë me dokumenta. Luk, luk, një prim. A pa thuj s'thoj gjako. S'lo me kushtë. Po ishe liberta fare, o vlla, këtu vetëm mos bë budallik, se s'leshet. Po vjen mirë, Marrë. sa Po unë ti vllai, s'kej, unë rri me familje këtu, thirë, se merrem shumë me këta, a mafioz. pa nuk nuk gacmojmë. I u rri larg mafiozëve, mafiozi më i madh që takoj unë është Fabio Lala. E, çfarë do bësh për atë B52-shin ti, lëre. U kry, o Klevis, kam shkruar Çfarë privat. bëj shqipe motra, vati që behari, ka lu behari. I ke pa dita e ikse se qove i 300 lirë për ik. E Dallavere. shkry. I ko Kur bandit. do kryet valla, çfarë është kryer burr? Është kryer shok, po ka qenë me xhirime për vitria i o vlla. Qa, xhirime ka qenë behara? Po ku behar, po ku behar. Ke qenë behar që më ke thënë unë, jo Na sot jo çmen. nesër. Na do t'ja jap numrin unë aty do të marrë vetë. A që më tha njoni mu, ishe, ishe njoni i Maqedons, ishe i lokal vetin, tha do ta gjej një, tha kaloj 100%. Fola Mateon, lesht. Kështu llave kanë këte, po s'kalon një. Pse fol Fabi si i Maqedonisë, po është Dibran e Dibran e kanë pak të folnin. Jo ma për vete, kudo që vete më respektojnë. O prezer, ta qërë numrin e Klevisit e mere se kam marru dhe unë këtë bur. Mere vllai çoja ato gjonat, kam vllai fol vetë që është është tek. Se më ka çmend vllai, se dhe unë kam marru në herë. Jo nga Lor, çka jep, jo, jep, ke po thënë ti s'pagu vetë, lek djali. fare. Nuk dën me shku me pagesë. E anulloi Jo, jo, me djali lek, o, vlla. mesazhin. E anulloi Ti djali pa mesazhin lek. zanor. Të qeshtu të nxjerr numrin. Me Jo, lek, o, djali, vlla, kam të çmendur sigurt, unë, o, ke thënë ti shoku, mua si pa ku lek. lek, o, vlla. Se Po me anulla lek pa kërkojnë kërkojnë ka 15.000 euro, o fare më duket. Po mos i thuaj që të kam çmendur Po, normal, unë, se mor, vetëm vlla. ke thënë. unë. Po se ka ka marru unë Ja, prezesh. ja, po shok, po du të sigurt, o. Vetëm ke thënë tu lek, vlla, se s'kam thënë unë. Po shoja numrin fajerës pra vëlla. Shkruaja. Shoja Me kamion o shoku, me kamion. Nuk është edhe sigurt se kamion e anon e kamionit, qinon o shoku rrop të motra, figin. Ma mirë ja fut në skaf, Po ro. Fabio, shi që ka i shoku im, që do më bëj dhuratë. Bravo, rë. Thuj të na japin një xhiro, bu, të na rretet, të na rretet pensioni. Kush është ai shoku jot është Fabio? Jo, shoku, jo, si, se di kush është. Më shkruaj privat thot një më jo, nëse do. Por, Qysh është se, se F90 apo F8? Ku marrë vesh, më? Fillon të tallë koqit o tani. Kalejon, të kalejon. Le burr që thojnë se pak, pak janë ato që të kalojnë. Po mërë burr, po e qa kujtë të zemre për bazë. A, oke, uzë. Po të tallin koqit o shoku. Të 2025-ës janë. Të muqa, të rëtë zotin. Pas ka ikë zoni, ha, Olca? Tani më ka ardhë, që kam qenë keq farë. Blloku. Edhe unë kam qenë keq për fëmijë sa ditë. A ftohtë Europa, po. Tu Barcelona është mirë, nuk ishe ftohtë. Ne bëjmë edhe këtë lojë që unë ashtë përndahet. E, është Po përndana se Barcelona, mirë shumë. sot, sot është e, kështu, vllai. Sot ka qenë ditë e mirë, se ditë tjera ka qenë vetë shi. Nuk du me nejtë në Europë, pa, si kam një Skoci, në Anglia, ne. Atje i kam ato bazat unë. Qa do bëj këtë herë, burr? E, kush ka muhabet me atë peqinsin e ju të dy, o, Fabio Lele? Ti apo Nazari? Të di kemi. Se më ka thënë këtu në live, mes live, këtu do të sill nga poshtë. Ja ta fusim tani si dush live. Fusim tani. Që e ta morun. Merre çik telefon. Mas, Ja, ai tani mas bëj. solli mu ka poshtë, mos cilli ty. Ai mas E solli mirë, mu mirë, ka po tha vetë, mos tha vetë këtu në live, ka na jam që më ka thënë. Mos e harxhoni, Ja, mos e ta harxhoni. fusim. Mu këtu vinë gjithë ditët të bërë reklama, kalojnë për Angli, kalojnë për Angli, e mos më kaloni. Respekt, po drejt, mos e harxho. S'po ja jap as biznesmenit ai. S'po Po ta mos po ma. Po ma hap sot. S'ta hapi peqinsi telefonin o biznesmen o. O, s'pa merre ti. Po, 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 Po pa emër, po si Mere e kam ti, bërë. qa është nga mere ti? Pa i pata që ma provuar, po. Shkëra prapa i najnati. Jo për zotin ala, jo, jo, ako. Si ja hapi biznesmeni telefonin. S'ma hap mër burrash. S'po i bi një herë akoma, s'po i bi. S'ma hap jo, s'merr edhe. Ja, sa marrë. Ika, ju rujt zoti. Qa, Po fere natën. Përshëndes, ju si bëni loj bashkë me njëri tjetrin më mirë. Hajde se në gjona. Natën. Natën. Natën, natën.